Mirëmbrëma të ndëruar teleshikues. Serbia që gati 30 vite po tentonte që t'i ikte masakrës pa parë në historinë e njerëzimit. Tentonte që ta minimizonte duke theksuar vazhdimisht se nuk ka bërë gjenocid. Por mbaruan mashtrimet serbe. E vërteta doli në shesh kur OKB solli rezolutën për gjenocidin që bëri Serbia në Srebrenicë me 11 maj të vitit 1995. Shikues të nderuar, kjo do të jetë tema e emisionit të sotëm komplot, të cilën do ta diskutojmë bashkë me profesorin Mustafa Bajrami si dhe me studiuesin e konspiracioneve Arjan Islamniku. Mirëmbrëma, mirëseve. Mirëmbrëma, mirëseve. Por siç e do rrodha, pra do e shohim historinë e pastaj do kthehemi në studio. Asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara miratoi rezolutën që e shpall 11 korrikun, ditë ndërkombëtare të përkujtimit të viktimave të gjenocidit në Srebrenicë. Forcat serbe në këtë rajon lindor të Bosnjës e Hercegovinës vranë mbi 8000 burra dhe djem bosnjak në korrik të vitit 1995. Dokumenti nxiti reagime të furishme në Serbi dhe në rajonin serb të Bosnjës. Republika Srpska, kullhecit, thanë se ai do ta etiketoj gjithë popullin serb si mbështetës të vrasjeve masive. Në adresimin e tij, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se bëhet fjalë për një rezolut shumë të politizuar, që nuk do t'i kontribuojë pajtimit as në Bosnjë-Hercegovinë, as në rajon. Sipas tij, ky vendim do të hap kutinë e Pandorës dhe do të propozohen 10 rezoluta të tilla. Kemi ndjekur historian, profesor, po e nisim me juve, me që thatë para emisionit, pra nuk e ka spjegu as kush si duhet për mbajtjen e rezolutës dhe që kjo rezolut pra nuk është kundër Serbisë. A më të na spjegoni pra në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare se çfarë do thotë kjo rezolut dhe pse nuk është kundër Serbisë? Me pas ditë që e përmend fillim të emisionit, që kemi fol para emisionit, nuk e kisha thonë ato se po mbetet të jetë sfiduese. Ajo. Me që dhe te... është realitet. Jëm ndër trallët që vazhdimisht trokas në derën e shkencave. Se shkenca dojnë terminologjin e vetë. Dhe vetëm me terminologjin e vetë profesionale mund të shpjegohën drejt. Prandaj edhe tek çështja e fesë, si kur tani tek çështjet juridike, ndërkombëtare që ndërlidhen me rezolutën e Asamblesë së Kombeve të Bashkuara, them se vetëm juristët e holl, të cilët i njohin këtë çështje, janë të mujt me bë dallimin apo me u koncentruar saktësisht në atë se çka ndodhi në Kombet e Bashkuara në lidhje me këtë rezolutë. A mund të na tregoni, profesor, cilin dallim pra keni bërë ju prej analizave të tjera? Dua një ma modeste se, okay. Se që po drejtohë është kështot, lutem, ha? Përshka këte të modestisime. Gjykata penale, dikur, gjykata penale ndërkomtare, e denon Radovan Karadzicin, Ratko Mladicin dhe kriminal të tjerë për krimet të cilat i kanë kryer në Bosnjë. Me gjithate, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë e refuzon kërkesën e Bosnjës, kërkesë e Bosnjës e cila kishte të bënte me padinë kundër Serbisë si kryrëse e akteve gjenocidale në Srebrenicë. Pra, gjykata penale i denon Ratko Mladicin dhe Karadzicin, por gjykata ndërkombëtare e drejtësisë e refuzon kërkesën e të njëjtit kërkus, Bosnjës dhe Hercegovinës, për ta shpallur Serbien fajtore që ka krye gjenocidin. Megjithëse edhe i madh e i vogël e din se Serbia është prapa e krimeve që janë kryer në Bosnjë, në Kroaci, nisur ka pak edhe në Sloveni, pastaj në Kosovë kundër shqiptarëve, kërejt e din de jure. Profesor, është vetë edhe ky Vučići e cili kishte thënë pra që për një serb do t'i vrasim 100 musliman. Po. Gjykata ndërkombëtare
Rjedhimisht tani, edhe Asambleja e Kombeve të Bashkuara nuk ka materiale juridike, profesionale të mjaftueshme për ta shpallur Serbin si kryerse e gjenocidit në Srebrenicë. Me gjithë respektin, ta përfundoj. Ka vendim të GND-s se është kry gjenocid në Bosnë. Po, është kry. Unë po flas, po thotë jo fajtore Serbia. Jo, shiko. Serbia, ne jemi të fol për Serbia. Po dekush, po kush pra nëse ka një vendim për gjenocid nga GND-ja? Sepse ne krimet i ka kry Serbia, po. Pa, kush pra? Ushtria e Serbisë. Realisht është vendimi i GND-s. Bazuar në vendimin e GND-s është nis rezoluta. Profesor, atëherë nëse nuk është Serbia, pra kush është? Ju e shprehjet e terminologjia juridike. Kërkoj ndjes që po e bëj krasimin. Terminologjia juridike. Juridike është e njëjtë sikur terminologjia fetare e fikut. Juridike. Në fikun islam nuk guxon asnjë gjerë mos me apo u ose e. Po dhe po, profesor, po, a mund na tregoni tek rasti i Bosnës, tek rasti i Bosnës dhe i Serbisë, mbas edhe i rezolutës që e shpall 19 korrikun, ditë që do të përkujtohet gjenocidi mbi muslimanët e Serbisë. Bazuar në vendimin në GND-s, bazuar në vendimin e GND-s, ka vendim. Në këtë vendim, nuk thuhet se Serbia është ajo që e ka kryer gjenocidin. Nuk kryet, por thuhet se është kryer gjenocid. Prandaj po them, po e përsëris, krejt e dimi se Serbia është prapa, por nuk ka materiale juridike të disponueshme për Kombet e Bashkuara, apo për GND, apo për QPD-n, që e ka kryer Serbia. Është shkruar që është kryer gjenocid në Bosnjë, por jo nga kush? Që kjo rezolut thët se... Çfarë është vendimi i rezolutës? Është se 19 korriku shpallet dita e kryerjes së gjenocidit në Srebrenicë. Kaç? Kush e merr vendimin? Megjithatë, tash me Asambleja e Kombeve të Bashkuara që kaloi që kjo. Po, GND-ja. Pse jo Këshilli i Sigurimit? Ato nuk i di unë, tash, në qofse doj me nxerrën. Arianet? Jo, ajo është kryesorja. Nëse nuk është përmendur, nëse nuk është... Ta përfundoj, sa është me rëndësi. Megjithatë, unë këto tëri tani fola me terminologjinë juridike që njerëzit nuk po e din dallimin a Serbia apo Bosnia apo Srebrenica. Megjithatë, shtrohet pyetja, pse Vučići vajtonte? Po da. Pse Vučići me flamur? Sepse e di ai si që kemi thonë na në këtë studio, parashikuzve tonë, se kjo rezolut për kombin sërb dhe për sërbin, për kombin sërb në përgjësi dhe për sërbin në veçanti, do të jetë domë ka ma e zez që ka mujtën Serbia me e marë nga shekulli i 19 dhe do t'i mbetet në balin e saj të përgjakur, përsa do t'jetë jeta. Sepse kome u përmendën e mërë sërë. Ta shfalë një 3 ditë. Profesor, ju thatë që domë Serbis ju ka ndohë, që s'kam ju hikë. Në anën tjetër po thoni që nuk kanë gjetë elemente me u dënu Serbia. Nuk ma mërmenja se i ka që pa aft me më kuptu shka thashtë të rritash. Jo, jo, jo. Nuk ma mërmenja. A i të më nishe e më pëthonë. Vajtim nuk ka. Vajtim nuk ka pas. Vajton të shë Vučići. Duhet mu marë, qështje duhet mu shtru realisht. Ne u diskutu realisht. Edhe grimasat e Vučićit. Po da. Edhe grimasat e stafit të Vučićit mrapa ti. Na e kem një zyrtare diplomacis, serbe, edhe regjia e Kosovës. Gjatë votimit Vučići kokën ullur, me flamurin në dorë, kishe nuk po ndihet mirë, dhe zonanën tjetër i kemi stafin diplomatik të Vučićit në OKB, me buqeshje. E kemi videon, edhe regjia ka dhe videon, që stafi diplomatik po buqesh gjatë votimit. Shikoni, kjo është kjo spektakl, këtu s'ka vajtim. Kjo spektakl, kjo është një pun e kryer. Ne një realitet që se cilit ndoshtë aska mujt me i ransy, po ja që është kap, kamera ka kap edhe preva këtë pjesë me pru parashikuzve tonë, me ju dëshmu që këto jën loja të një figure marionete perendimore, si që është Aleksandar Vučić, e që unë personalisht e përmendi këtë frazë
për 10 herë në misionin tonë. Po, është lojtar kyç për me e nënshtrim. Çfarë do të thotë miratimi i kësaj rezolute? Pra, nënshtrim. Në njërin anë Kosova nuk u pranua në Këshillin e Evropës, në anën tjetër, pra gjithashtu edhe Serbia e mori këtë ndëshkim. Nëse ju kujtoze e krenare, javën e kaluar e kem rrishta, shkaraz e kem thonë këtë frazë, që Serbis me ju dhonë dy shuplaka, të njëjtë në kohë, ka qenë e turshme, po edhe që akt të cilin nuk ish mujt me përballu. Prandej, vlerësimi im është që është bën një lloj pazari me Vučićin, ndërkombëtarët me Vučićin. Njërën pjesë, njërën anë duhet me lëshu pe. Pra ka vendosë që gjenë dënë dhe me zyrtarizu në OKB. Po në kjo kërkes për njohje të gjenocidit ndaj popullit boshnjak nuk ka mujt me kalu në Këshill të Sigurimit. Sepse aty ka të drejtë vetës. Në asamblet të përgjithshme të kombeve të bashkuara, aty bile vendimi thot antarët pjesëmarrës me shumicë vota. Si e shihni votën pro të malit zi dhe të Maqedonisë Veriore? E çuditshme, po unë vlerësoj se këtu faktori ndërkombëtar ka luajtur rol. Të Maqedonisë mo nuk çuditem fare. Këtë edhe vetë Vučićja. Me qeverinë e re të Maqedonisë nuk çuditem fare, sepse kjo është komplet strukturë tjetër e re. Mali zi ka qenë çudi sepse ajo është një qeveri, tani e kemi një qeveri pro-serbe aty. Pra, kjo ka qenë e çuditshmja. Dhe si ka mujt me ushty ndikimi, po unë vlerësoj se... Edhe pse Mali zi i kërkan dy amandamente aty, dy ndryshime bëhen, përshka këtë kërkesës e Mali të zi? Por, unë vlerësoj se, për vetë faktin që pra po binë në atë narrativën time, për vetë faktin që vetë Vučić ka pas një marveshje me ndërkombëtarët, për çështjen e Srebrenicës ose kalimin e Kosovës në Këshill të Evropës, unë besoj që edhe Vučić ka thonë, kalonë nëse s'kem shka bojmë, votoj shumica. Greqia ka qenë çudia. Pra, jo në disa shtete të cilat e kanë ditë lojën para prakisht, e që në fund përfaqësuesja e diplomacisë serbe e tregoi gjatë votimit atje. Në anën tjetër, profesori tha nuk kam pas bazë me Unisa, keq ashtu profesor. Është vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë i cili ka thonë se është kryer gjenocid në Bosnjë. A rene, qka do të... Në onën tjetër, jo, në onën tjetër, ju thatë që s'ka material të mjaftushëm për OKB, për Serbin, po. E qërtasht, profesor. Të gjitha grupet paramilitare dhe të ushtrisë së Serbis kanë qenë në terenin e Bosnjë e Hercegovinës. A pa mishti fjallin, se e harën, shumë është verënësi. Mbladiqi dhe Karadzhiqi janë personat kyç të dënuar nga GND-ja për këtë gjenocid. Pra, këtu nuk bie barra vetëm e Serbis, por këtu bie barra e të gjithë serbëve. Qka po me prodhu kjo, pra? Tash kjo, qka pas kësoj? Kjo rezolut. E keni thënë në javën e kaluar që radhën do të ketë për një atentat Vučići. Po, i ka orë paralajmërimi. Po, madje, disa, pra, ka disa supozime që po thonë që ky paralajmërim është nga lindja, pra, nga Rusia, për shkak të lojës që po e bën Vučići me Perëndimin. Jo, unë nuk vlerësoj që është nga Rusia, por është nga vetë globalistët, të cilët ja kanë tërheqë vërejtjen para rezolutës së OKB-s, që duhet me nejtë konsistent në temë, sepse hecë edhe ti. Si prezidenti iranian, si atentatin bi kryeministrin Slovak, edhe ti e ki radhën. Dhe personit që i ka qu haber, që radha është e jotja, është arrestu. Por me rëndësi është që porosia i ka shku në dalë. Mesajin e ka marë. Po, mesajin e ka marë, edhe ky mesaj ka qenë në portalit serbe. Qka, po dhe, po. Ka qenë, do në zyrtarë. Po. Pra, ato që i kemë thonë, para një ave, pikërështë. U bo realitet. Po.
dhe a përfundon me gjërat më çuditshme për mua që i ka thënë profesori Terisa. Çuditshme kuptim pozitiv. Po. Qysh mujti me ndërlidhen vrasjen e presidentit Reisit me kryeministrin e Slovakisë dhe radha e Vučićit. Për mua ka qenë fenomenal. Sensacional. Do të përfundoj me kaq pra me këtë mesazh apo? Jo, jo zë krenare un vlersoj siç kem përmend edhe bashkë me profun në emisionet e vitit kaluar. Ka një vjet ndoshta, mas Banskës, më njëherë, kem thonë që Vučići ose do të ekzekutohet, ose do të jep dorëheqje. Ose dhe, për, ose Dodiku. Dhe po, po për Vučićin kem pas fjalën. Prap edhe nëse ndodh me Dodikun, prap në Serbi kemi ngjarje të mëdha. Sepse qëllimi dhe final është që, qëllimi final është që pas rezolutës së OKB-s, kuvendi i Serbisë me qeverisë me Serbinë. Dhe kryetare kuvendit është hiç më pak se një kroate, Ana Brnabić. Pra presidenti si kryet, si president, si komandant i forcave të armatosura të Serbisë bie nga loja. Jemi pra në fund, pas miratimit të kësaj rezolute do të shkojnë drejt ndarjes së Bosnës? Po, këto e kemi thonë. Konflikti dhe... Këtë tim do ta diskutojmë emisionin e radhës. Edhe një informat. Dje në ora 3:30 mas dite, në qendër të Beogradit, është ekzekutuar me thik, i prerë në fyt, vëllau i presidentit të kuvendit të Federatës Bosnjë Hercegovinës. Pra, ato që kemi thonë, po nisë veç ka nisë. Po. Serbia është gjetur përgjegjëse për shkak se nuk e ka kryer para e obligimin e parandalimit të gjenocidit. Për me letra po flas, de jure. Dhe e dyta, prapë të përdorimi i termeve. Edhe termi paramilitar që ne e përdorëm për formacione ushtarake të Serbisë juridikisht, me terme juridike ndërkombëtare është i gabueshëm. Jemi të e hangër tunç, siç jemi të e hangër tunç edhe përdorimin e shprehjes pelegrinazh, kur po vinë serbët në Graçanic apo në Menastirin. Nuk dohet ne me i përdorë, se ata nuk janë paramilitar. Ato janë organizma ushtarak të veçan që i pregatit Serbia, shteti i Serbisë. Faleminderit që ishit pjesë e misionit. Do takohemi nesër mbrëmje, do të flasim për skenaret e ndarjes së Bosnjës dhe Hercegovinës. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.